por që e pak e vështirë dhe është ende shumë e vështirë për të zbardhur edhe le të themi atentatorët. Ndërkohë që nga ana tjetër arma që u përdor në vrasje e cila pati një lloj aludimi, pati disa lloje të ndryshme, le të themi, cilat u raportuan në fillim nga informacionet që un kam pranë drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, bëhet fjalë për një armë e cila ishte pistolet sportive, armë e cila është bler kohët e fundit. Ndërkohë që pritet që të kryen prova sërish po ditën e sotme, pasi grupi hetimor është rikthyer në vendin e ngjarjes. Gjithmonë automatike. Sepse pistoleta është një masje shumë më të shkurtër dhe nuk arrin dot të bëj qitje precize në distancë më shumë se 15 metra. Sa ka qenë largësia? Prandaj tash kemi të bëjmë një distancë shumë të afërt të personit i cili e ka qelluar apo personave, sepse mendoj që të ketë më shumë se sa një zona, është zona e do të qenë ballë për ballë. Zona është zona filologjikut, ekonomikut, ambasadë amerikane. Po, po. Shikoj, nuk keni për ballë të gjuhëve të huaja. Po. Është një strukturë e sigurisë që nuk arrin dot të gjejë edhe mënyrën se si është ekzekutuar, jo më gjej autorët. Ne kemi shkuar atë natë në vendin e ngjarjes Greta, rreth orës 12 e pak minuta, në momentin që u njoftuam se kishte një vrasje. Do me thënë, edhe policia thoshte është një person, një 52 vjeçar, derisa edhe u zbulua identiteti, që ka një plumë në kokë dhe u çua në spital. Dhe pastaj vinte gjithë struktura vërdall, nuk gjenim dot pamjet e filmike të kamerave, errësira bënte të veten sepse ishte një ngushtitje që kam qenë edhe vetë atë natë, me të vërtetë që është pak e vështirë dhe kjo ka bërë një pengesë për grupin hetimor sepse edhe nëse kamerat kapen, ka një foto të viktimës që është i shtrirë në tokë në momentin që edhe është le të themi ekzekutuar sepse asnjë apo dy orë mbasi u çua në spital, fatkeqësisht ndroi jetë. Problemi më i madh ishte përveç kamerave, të paktën nga antarët e grupit hetimor, Greta më bëri përshtypje që më than, Bleona, nuk kemi parë asnjëherë familjar më të qetë, të cilët janë në spital dhe nuk kanë asnjë lloj shqetësimi, vetëm presin përgjigjen se si, domethënë, ishin të shqetësuar nëse do shpëtoj apo jo, por që në raste të tjera ne kemi parë familjar që kanë ngritur në këmbë spitalin, kanë ngritur në këmbë policinë për familjarin e tyre. Pra, të gjendet autori, nuk të paktën kjo ishte një gjë që më bëri shumë përshtypje. Antarët e grupit hetimor nuk kupton me këtë Bleona, të paktën edhe nga rastet e ngjashme të cilat ti ke je hasur. Është të thash, pra është një ndër të paktat, po i vetmi rast që antarët e grupit hetimor dhe atyre u kishte bërë përshtypje, që më thon, Bleona, nuk kemi parë asnjëherë familjar të cilët janë kaq të qetë. Do me thënë, ata janë të shqetsuar pa tjetër për personi, sepse ishte një rrë familjes, ishte krye familjari, por që ne kemi parë raste të një plagosje më të lehtë që familjarët kanë ngritur spitalin në këmbë, kanë ngritur policinë në këmbë për të gjetur autorin. Ata janë marrë në pyetje qetësisht, kanë dhënë deklaratat e tyre, kanë deklaruar që nuk kanë pasur konflikte me askënd. Dhe gjithashtu, një tjetër pistë nga e cila grupi hetimor të paktën nga verifikimet, sepse nuk rezulton person me precedent të pashëm penal, nuk ka asnjë precedent të paktën për në Shqipëri, por u dyshua dhe vijon të jetë një dyshim tjetër. Fusha e biznesit, sepse ai merr me ndërtim, siç e thash edhe më herët, dhe gjithashtu edhe fakti që ka pasur në atë zonë që ka ndërtuar disa pallate, ka pasur disa problematika dhe legalizimi që ka ndjerë të paktën për këtë pallatin që unë sa po e përmenda, është një pallat pak më i vjetër se këto të rinj që janë ndërtuar aty, ka disa problematike në legalizim. Në mënyrën se si janë bërë letrat, se si është legalizuar. Dhe ca pista thua janë edhe në këtë sferë, dy pistat kryesore.